Një aksident me vdekje u regjistrua pas dite në sejtës në hyrje të qytetit të shkodres të kure vjetër e bunës. Drejtu si motori që u përplas me një automjet tip Audi nuk a rritur të mbjetoj dhe kanë të ruar pak pasi kanë bërritur në spitalin rajonal të shkodrës. Viktima është Eltion Lishi. Policia ka shkuar me njëherë në vendin e njarjes, ku në komunikatën e tyre zyrtare bëjnë me dje se. Rëthores, në të mbëdhjet në lagjën Liria Shkoder, motor me drejtu e shtetasin L36 vjeq, banuos në lagjën që Malstafa Shkoder është përplasur me mjetin Audi me drejtu e shtetasin AM50 vjeq, banuos në fshatin Shtojëri Shkoder. Si pasoj është dëmtuar drejtu si i cilin dërojet në spitalin Rajonal Shkoder njëftoj policia. Në vendjarje në grupi hetimor ku vion punën për sëqarimin e rëthanave të aksidentit, shtuan të njëjtat burime.